Po shimi i lindjes nga nënt në 18 muaj do të jetë mundësi që në të ardhmen do të përfitojnë gratë që lindin. Këtë propozim ligj të bërë nga nisma qytetare e miratuan deputetët e Komisionit Parlamentar për Sistem Politik dhe Marrëdhënie ndërmjet bashkësive së bashku me Komisionin Ligjbënës Juridik. Sneshana Kuzmanovska, që është pjesë e nismës qytetare, thotë se përmes propozimit të tyre kërkohet rritje pushimit të lindjes me pagesë nga nënë në 18 muaj. Si pasaj, kërkesa e tyre nuk duhet të shikuar si pushim për nënat, por si mundësi edukimi për fëmijët. E kuptoj që kjo iniciativ ka një gabim në emërimin e ligjit, e kuptoj që do të thith mjete financiare nga shteti, mirë po ju porosis që në këtë kërkes të mos e shikni si pushim shtes për nënat, por si edukim shtes për fëmijët. Debati në komisioni u zhvillua për disa orë për shkak të një gabimi teknik në titullin e propozim ligjit të kësaj nisme qytetare, i cili nuk përputhej shkruajnë për shkronjë me emrin e vërtet të ligjit. Kryetari i Komisionit Aleksandr Kiraçovski tha se nuk mund të pranoj një propozim ligj me gabime, sepse kjo gjë është kundërligjore, por deputeti i Aleancës për Shqiptarët e gjetë një zgjidhje. S'ka nevojë ju të brengoseni për nënshkrimet e juaja, ja një nga deputetet që është pro, do të mund të propozone të njëjtin ligj në seancë plenare dhe s'keni nevojë ju të brengoseni edhe një herë të mirëni këtë iniciativë. Më në fund deputetët arritën marrëveshje që grupet parlamentare të gjitha partive së bashku ta propozojnë ligjin në seancë plenare.